Përshëndetje për të gjithë ju miq të Radio Dugazhinit. Po takohemi edhe në një episod tjetër të emisionit Frontline. Do të flasim për dy fusha, le t'i quajmë të rrezikshme kushtimisht. Njëra zhvillohet në fushë futbolli, tjetra në sallën e Kuvendit Kosovës, politika. Një person është që i mbart në vete shumë mirë të dyja së fundmi. Bylbyl Sokolin, jeni mësuar zakonisht tash jeni me komentet e tij shumë profesioniste, të mira, të mirëpritura në sport, por nuk e di nëse është njësoj edhe në politik. Profesori së fundmi është edhe deputati i Kuvendit Kosovës nga radhë televizes vetëvendosje. Mirë se erdhe, faleminderit shumë profesor për kohën. Kënaqësi është me debatu me juve sepse më mbajnë mend kur keni qenë Klan Kosova në vitet para atje, shkojshim edhe ishin emisione atraktive të Klan Kosovës, diçka më ndryshe se të tjerët. Dhe kujtohen ato emisione që i organizojshim krejtësisht me një farë ngjyrë tjetër, kisha me thonë. Kështu që më mbajnë mend për atëherë, ka qenë para 12 vjetë, ndoshta më shumë, 15 vjetë. 16 vjetë më fakti ka po plani, për fillimit kom qenë. Edhe po ndihna pak se ka qenë kjo kohë afërsisht pranvere vonshme. Është njëjtë edhe këto, njësoj, nëse jo edhe më mirë. Ambient i mirë, me kushte po shoh që janë shumë më të mira, por faleminderit shumë për konsiderat. Së paku një 10 vitet e fundit në listë rregull. E di, profesor, faleminderit shumë për konsideratën. E bëra këtë hyrjen lidhjen mes politikës edhe sportit, jo rastësisht. A është sport më i vështirë futbolli, më i rënd, a politika? Çka është ajo që ndoshta në politikën tonë këtu kam shumë me vërejt që më ka rënë sy më njëherë. I vetmi vend që nuk respektohet fair play. Fair play është një rregull e pashkruar, e cila në kupton mirësjellje ndaj rivalit, ndaj kundërshtarit. Dhe fair play kom pas rast me pa çdo kund përdoret. I vetmi vend që nuk përdoret, nuk e kom pas pak fair play, ishte në këtë politikën tonë. Dhe jam shumë i shqetësuar kur shoh që respekti ndaj rivalit, ndaj kundërshtarit, po flas në thojza, në aspektin garrus sportiv, nuk ka, mos them nuk ka fare, po nëse ka ajo është shumë pak ose e pavërejtur. Dhe mendoj se sporti politika është sporti më i rëndë, më i vështirë, s'paku për mu, dhe se të gjitha lëvizjet që tërhiqen në politikë janë më tepër ngjajnë një sporti të shahut se sa këtyne. Ka edhe elemente të futbollit, po shahut më shumë. Cilat pjesë të elementeve të futbollit? Këto kur ndeshin janë me tjetrën, kur qonë dhe përleshën fizikisht? Janë ato luftrat, bisedat, apo taktizimet me deklarata politike që mundonin nga njëherë barën e favoritit mja bartë kundërshtarit. Dhe kundërshtari kur e pranon këtë bartë favoritit më vështire për ballon, dhe shumë shpesh mandej reagimet janë jo të kontrollume, dhe shumë shpesh në sport është sfera ka mas shumë ti ligjshmërit, parime, principe, rregullat, normat. Nuk mundeni me shku në lojën ato olimpike nëse nuk e plotësoni normën, nëse nuk e keni 4 kundërshtarë në boks që i keni fitu, ose nëse nuk keni rangur në 3-4 vendet të para në judo, në mundje, nuk i keni tubu numrin e caktuar poena, ose nuk mundeni me shku në kthim së larti, për shembull nëse nuk e keni normën për 35-6 cm, sa është tashmë me gabu në këtë normë, sepse këto ndryshojnë. Dhe këto e norma që duhet me plotësu. Kurse në politik shumë shpesh, kur dëshirojmë diçka me arrit, shumë shpesh mbështeten në principe, në norma, apo thojnë duhet me pru një vendim politik. Dhe nga njerë kur i konvenon, thojnë duhet mu bazu në ligje. Unë jam i tarja saj që duhet vetëm ligjet të zbatohen. Të konvenoj e nuk të konvenoj. Konvenon, ligji duhet zbatohet. Edhe na duhet me pru vendimin në sajt ligjeve. Jo në bazë të parimeve, besa as në sajt të vendimeve politike. Duhet një marrëveshje politike, si thojnë. Marrëveshjet politike duhet me qenë të bazuar në ligj. Edhe ligji duhet me qenë ajo që neve na udhëheq edhe vetëm mbështetje në ligj.
Kështu unë mendoj, kështu është edukimi sportiv. Kështu në sport relacionet që ndërtohen përballë rivalit kanë shumë elemente të fair play-it. Dhe ju kur jeni në lojë është momenti kur duhet me shënu gol, kur nëse kundërshtari ose portieri është lënduar zunë tokë, ndalen, nuk shënojnë, e marrin topin me dorë dhe nuk dojnë s'pari tipit ndihma portierit e mbastaj do të vazhdojnë lojë. Tu në politikën, se mos në politikën tonë, fatkeqësisht nuk kam pa elementet fair play dhe dallimet mes normave, parimeve, principeve, ligjeve, ligjshmërive vërtet janë shumë vështirë të akceptueshme. Edhe të ka qëlluar, le të themi kushtimisht profesor, në një kohë jo fort mirë për institucionet përgjithësi, konstituimin e kam fjalën më saktë, marrja e mandatit të parë. A mund ta bëjë edhe kjo pak më të vështirë qasjen edhe punën, edhe kuptimin e krejt kësaj që po ndodh në kuvend? Ambicet mia në politikën nuk kanë qenë aq të shprehuna për me dhënë kontributin në organizimin ton të brendshëm, kisha me thonë, në jetën e përgjithshme. Ajo që më ka shty mua është pjesa sportive e sportit. 20 vite pas luftës vazhdimisht jemi anë ku nuk ka infrastrukturë, nuk ka objekte sportive, nuk ka halla sportive. Në 20 vjetë të fundit shumë ka pas investime, renovime dhe po mendoj që i është ik normave që duhet me u ndërtu. Mandej është ndërtu në bazë të shijeve të individëve, të partive politike. Një lider thot kemë ndërtu një stadion 30.000 shikus, tjetër thot 20.000. Pa i pas parasysh, një lider thot duhet me ndërtu në Drenas, tjetër thot në Bërnic, tjetër thot duhet me ndërtu krejtësisht diku tjetër. Do më thonë, ma tepër kanë qenë interese politike ku ka ma shumë personale, rajonale. Kjo personale, rajonale, sigurisht. Dhe nuk janë marrë përballë kriteret, sepse për me ndërtu një objekt sportiv janë kritere, janë fizibiliteti që bëhet. Për ndeshjen ndërkombëtare duhet me qenë afër autostradave, afër aeroportit, ka rregullat përcaktuara me shumë hapësina të parkingut. Por neve si shtet duhet me marrë parasysh se na jemi shtet 1.680.000 banor në regjistrimin e fundit, po që edhe 2 milion neve nuk kanë vinë objekte sportive me 30.000 shikus, sepse kosto e mirëmbajtjes është shumë e madhe, duhet 2 milion euro për më mbajt një stadion që është për një shtet, është e pamundur. Ose për shembull propozohet me ndërtu një stadion ku nuk bëhet as fizibiliteti klimatik, as frynera do të jetë, nëse frynera do të me qenë mbyllur në stadion. Domethënë një krejt kritere që janë mundu. Dhe këto kanë qenë arsye që ju kanë nxit me i hy politikës, me përdor, po thënë kushtimisht politikën, por mande kemi në organizimin ton kemi shumë probleme në aspektin shteti jon investon, jep shumë për sportistë. Fitus të medaljeve, jemi në shtete që i shpërblejmë sportistët tanë me vlera më të mëdha monetare, financiare, se të gjithë shtetet në rajon. Sportisti janë medalja jonë e artë, kushton 100.000 euro. Varsisht në cilin rang edhe në cilin kategori, është mandej çfarë gare është kampionati botëror apo evropian, apo lojnat olimpike, por sportistët tanë shpërblejnë, tash të mos merrni për shifrën 100.000 euro, po e vlim deri aty diku, domethënë që është një shpërblim vërtet i mirë edhe thash na shpërblejnë sportistë jashtëzakonisht shumë mirë këta që sjellin medalë. Shteti jon. Pasterizme u bë politikan. Unë po pës diçka tjetër, po mik. Jo, hajde ti themi se unë po du me thonë ma shumë, ndoshta Jo, e di këtë dëshirën e jashtëzakonshme me fol për sportin. Shumë shkurt edhe pak pjesë kam me i lidh sportin me politikën. Në fakt, nëse po supozoj që po shkojmë në zgjedhje, opsioni diskutueshëm, hyn prap në garë për të qenë deputet? është herët me pru këtë vendim, sepse me thënë të vërtetën nuk po ndihem mirë në momentin kur shkoni në kuvend edhe ju shihni 57 deputet e ngrisin dorën, kurse pjesa tjetër 50-60 tjerë
nuk ngrisin fare, as nuk janë për, as kundër, do të thonë janë vetëm ulen në karika dhe unë këto s'po me kuptu sepse ne jemi të paguam aty me votu, me dhënë kontributin. Mundesh me votu kundër, me abstenu, edhe mundesh me votu për. Dhe kjo ju kishte nuk po me kuptu, edhe unë vërtet nuk po ndihem mirë, sepse duhet me dhënë një kontribut. Në këtë pyetja do të kandona është shumë vështirë, ndoshta herët është, por tash për tash nuk e kom mendu edhe nuk është se kom shumë disponim të mirë, ndoshta edhe me u kandidu. Urojmë të mos ndodhi diçka e tillë, por jo pse ne kemi punë dhe i përcjellim, pavarësisht që mund të jenë të lotshme, por shpenzime, lodhje e qytetarëve që i ndjekin i ndëgjojnë narrativat e njëjta të përsërituna her pas here, organizim jashtëzakonshëm i madh prej KSZ-s, në anën tjetër shpenzime të buxhetit e plot ngjashëm. Atje më i sinqert këtu s'po bëj politik. Po. Sepse shumë shpesh thonë qytetarët janë të iritum, qytetarë kështu, në një gjapo e thamë. Qytetarët janë të ndamë si pas partive. Simpatizantët e vetëvendosët thonë mirë, po e boni, mos e ndroni, këtë njërë të votimit keni me ekzekutu, na jemi me juve. Kurse rival tjerë të cilët të PDK-s, të LDK-s, të lista sërbskës, të kush tjetër atje abstenon apo nuk voton, ata thonë ju mirë keni mos voton. Kjo është realiteti. Përndryshe kjo që mediat e shfrytëzojnë jo qytetarët, është më tepër krijimi i një disponimi politik se kinse dikush është i pakënaqur. Kjo thonë që nuk janë lotë qytetarët. Jo, qytetarët janë lotë gjithsesi. Edhe ata dëshirojnë na me zgjedh problemin, por secili simpatizant, secili parti mendon ashtu si mendon partia e tij brenda në sepse kemi pas rast me unë dëgju simpatizantët e vetëvendosjes mund të thonë mirë po e bën. Simpatizantët e PDK-s, e LDK-s thonë pse s'po votoni, ju jeni fajtor. Kjo është një lojë që ngjan ka pak sportit këtu, por megjithatë unë jam optimist se Kosova do ta gjejë zgjedhjen, do të konstituohet kuvendi sepse nuk e ka atë luksin me shku në zgjedhje të reja. Jo, nuk janë përzgjedhje të reja, domethënë. Tash unë si sportist na jemi të gatshëm me hin çdo garë. Jemi të gatshëm çdo garë. Me këtë backgroundin sa vjeçar, profesor? 30, 40? 40 kanë bërë. Ndoshta 40 vjet në sport. Ndoshta edhe më shumë si sportist aktiv, mandej si pedagog sportiv, si trajner, si po mendoj akter drejt për drejt, po si do që tjetë, jam shumë gjatë në sport edhe sportistat gjithmonë duhet me qenë të gatshëm për garë. Edhe po mendoj edhe në këtë rast edhe në politik, jam i sigurt që na jemi, domethënë grupi i deputetëve të vetëvendosjes, mandej është edhe lista Guxo aty, edhe alternativat, të gjithë jemi gatshëm që të shkohet edhe zgjedhje, po na para së gjithësh jemi të interesuar me konstitu kuvendi, mandej. Përndryshe kur flasim për qytetarët, tifozët në dy raste besa, militant, tifoz sportiv ose politik, a dallojnë këto qasjet e tyre, profesor, në raport me ju? A keni ndje diferencën kur keni pas takime me tifoz të sportit që ju kanë vlerësu punën që keni bërë në sport, dhe tash kur ju takojnë si militant të vetëvendosjes ose të ndonjë politike? Është interesant se para se me hinë politik nuk kom pas rast që dikush mundet me më kundërshtu apo me kriju apo me shkru ndonjë koment që është ofendus. Prej momentit si kom hinë politik, po mendoj që janë numër i madh që po më komentojnë jo mirë dhe unë nuk po ndihna mirë aty, duhet me pranu, me qenë sinqert. Sepse dikur kur komentet mia ishin për shembull të asaj natyre të ngritjes të cilësisë së sportit me ndonjë ide që unë mendoj se është e mirë. Për shembull kam kërkuar që shqiptarët të kenë një ligë unike sepse sjell të mira, sjell në të gjitha aspektet është në të mirë të shqiptarëve. Kur po e propozoj tash të njëjtin propozim, po e shoh që një pjesë e madhe ndryshe po e shohin, e kjo më ka befasu mu, por ndryshe para se me hinë politik, para se me u kandidu si deputet, në zgjedhje, unë kom pas mbështetje shumë të madhe, jo mbështetje, po thuja se 100% kanë qenë, sepse
sepse një ligë unike ku sjell kvalitet UEFA, FIFA, të gjithë janë për ato rregullat, nuk na pengojnë, do më thonë na ndihmojnë që me ngritë cilësinë numri sponsorëve, mandej kur ishim me gazetarët nga Shqipëria, ata e kuptoshin kur i thosha unë, shiqoni në konkurrencën më të madhe, rroga juaj do të jetë 2 fish më e madhe. Ata shumë lehtë u pajtoshin, thoshin po, e vërtet se konkurrenca më e madhe, në shteti më i madh, populata më e madhe, ushtria më e madhe, buxheti më i madh, me ditët më të mëdha, sepse ndryshe është me jetu në një shtet prej 7 milion, 5 milion, se me jetu në 1 milion e gjys, 2 milion. Kjo është këtë normali, sepse konkurenca është më e madhe. Konkurenca më e madhe, mundësit më të mëdha. Mundësit sigurisht, edhe atëra ata pajtonë, edhe ma përpara kem pas, kurse tash kur po e jap këtë ide, po e shoh që po has në rezistencë, pa imagjinueshme për mua, nuk po mund me imagjinu se çfarë ndikimi politika në njerëz. Shumë është e çuditshme kjo, më mendoj që na duhet me pas diçka që na bashkon, sikurse për shembull kur është në çështja e Kosovës, në pyetjet në Parlamentin serb, gjithë janë të njëjtë. Kurse na po mendoj që na vjen shumë që të jemi bashkë në disa çështje të tjera. Po, shumë shkurt për fund, profesor, se na shkon koha shumë shpejt gjithmonë në përsërisjen këtë emision. Do të thonë biseda rrjedh shumë këndshëm edhe kisha pas shumë qejf me zgjat. Por po flasim me që përmendë Serbinë, ndeshja e fundit Shqipëri-Serbi, e cila u zhvillua në Shqipëri, pati shumë masa të ndërmarra paraprakisht, shkoi gjithçka në rregull fatvarësisht, përkundër dyshimeve të njerëzve. Tash ideja ishte me ndeshja kthyese me organizu në Leskovsk, nëse nuk gaboj. Vendimi i fundit është që të bëhet në Beograd. Pse diçka e tillë dha mundet me pas ndonjë rrezik potencial? Jo, krijimi i disponimit politik tek Serbia që kishte kjo ndeshje është krejtësisht para ta jo shumë e rëndësishme, kanë dashur me lënë në bisedime që i kanë pas, sigurisht janë taku 2 federata, tregu UEFA, FIFA, sepse ndeshja ka qenë e rrezikshmërisë së lartë. Ka dashur me lënë përshtypje se kjo ndeshje nuk është edhe qaq e rëndësishme për ata. Ata saktë kanë ditë se ndeshjen do ta zhvillojnë në Beograd. Por një herë është përmend Novi Sadi. Novi Sadi me numër krejtësisht të kufizuar të vogël të shikuesve. Numri në Leskovc më duket nuk i nxen më shumë se 18.000 shikues. Nuk i nxen më shumë. Sadi mundet me qenë më i vogël, 12.000 deri në 18.000 të muj me gabë. Por në Beograd është stadiumi që i nxen 60.000 shikues, 58.000 më duket. Dhe ata saktë kanë ditë që do të jetë aty. Mandej duket një ndeshje mos ja kanë falë Serbisë për shkak të dënimit pa tifozëri, sepse është dashur me lujt pa tifoz këtë ndeshje. Domethënë çdo gjë është politike këtu edhe e që nuk shkon në favorin ton. Por në këtë moment Shqipëria jo s'është se lund stabil me cilësi. Tash ti për me pas gjasa më kvalifiku, pas humbjes nga Letonia, apo pras barazimit, i nevojtë të fitore, gjithsesi, që unë nuk kem shumë optimist në sajt formës që ka tregu kohëve të fundit Shqipëria, edhe në sajt atyne paknasive që ka brenda tash me trajnerin, dhe do t'jetë shumë vështirë. Ajo krejt që ka intereson të është i politikës shqiptare që me tregu kulturë të komunikimit, të bashkëpunimit, të mirësjelljes, për shkak se kjo reflekton në ambicet që i ka Shqipëria në Bashkimin Evropian, dhe po mendoj që shumë elementet politikës janë të kyçin këtu. Kjo ndeshje historike është cilësu për shkak të relacioneve, raporteve, historinë që kemi 2 kombe, dhe kjo është momenti shumë i çuditshëm në aspektin e trajtimit UEFA edhe federata shqiptare dhe federata serbe. Unë po mendoj që ndryshe deklarojnë në Shqipëri, zyrtarët ndryshe deklarojnë në Beograd. Në Shqipëri kanë filluar mbledhjen me gjuhë shqipe mirdita, edhe me punë të mbarë në fund, kurse mas ndeshjes kanë thonë që ka qenë çdo gjë pritja, falenderojmë. Në publik ka pas disa tendenca që të prishjes atij imazhit, si thojnë ata, po nuk ka qenë vendimtar, po kur shku në Beograd te ka thonë kemi hasë në provokime, ka qenë vështirë, presioni ka qenë i marrë.
në procesi me presionin ka qenë i madh në hotel, nuk kemi mujt me lëviz, gjithmonë kemi qenë të provokuar të shajtën, na kanë gjujt. Kështu është kriju atmosferë në Serbi që futbollin në Serbi e kontrollon politika aktuale, janë drejt për drejt. Edhe bojnë politikë edhe me sport. Kjo është sidomos Vučić ka edhe djalin si pjesë të menaxhimit të futbollit aty dhe nuk e di, me nëzi po pres me u zhvilluaj ndeshje me pa, si do të sillen ata, si do të reagojnë, dhe parafërsisht na e dim që do të provokojnë shumë rënd. Dhe do t'jetë ndeshje e vështirë e kthimit, por prap po them, ma shumë ka pas elementet politikës se sa të sportit në këtë duel. Betet më pa, profesor, faleminderit shumë. Më nderova shumë me prezencën tënde sot këtu. Unë me Malin e kam një futbollist që e përshëndesim shpejt kemi me u taku edhe ku me pa Mali ka ecë përpara me futboll. Faleminderit shumë. Mali të adhuron me krejt veprimet sportive. Mali përndysh është djali jam për ata që nuk e din. Jo, është edhe i Naimit, nuk është. Po, edhe i Naimit. Unë e Malin për Naimit. Po, ka përngjon kuptimin e ngjashmërive. Kemi një fotografi ma herët që kemi bën në do t'jetë shumë kënaqësi. Po, do t'jetë shumë kënaqësi takimi me to edhe me ju bashkë. Faleminderit shumë profesor. Faleminderit, miru takofshim të shtunën ardhshme.